Disa orë për para ndeshjes së futbollit kombëtare son me skuadrën serbe, trajneri De Biazi ka bërë disa ndryshime, sa i përket informacionit bazuar në ndeshjen e kaluar me Portugalinë. Duke se formacioni është më afër atij që De Biazi kishte hedhur në fushë në ndeshjen e ndërprerë në minutën e 41 në stadiumin Partizani të Beogradit. Formacioni që pritet të jetë në ndeshjen e sotme është në port Etrit Berisha, në qendër të mbrojtjes Lorik Cana dhe Arlind Ajeti, në të djathtë të mbrojtjes Elseit Ysaj dhe në të majtë Ansia Golli. Mesfusha pritet të ketë 5 mesfushor, me dy shkatrues Migjen Bashën dhe Taulan Xhakën. Andi Lila pritet të luajë në të djathtë, ndërsa Ermir Lejani në të majtë. Ledian Memushaj pritet të luajë përpara tyre, pas sulmuesit të vetëm që pritet të jetë Bekim Balaj. Cikalleshi është ulur në stol, ndërsa pritet që të ishin në fushë Gashi dhe Mea, që gjithashtu janë në stol. Skuadra serbe pritet ta nisë ndeshjen me Vladimir Stojković, Nenad Tomović, Branislav Ivanović, Spahić, Aleksandar Karalov, Nemanja Matić, Darko Branasac, Dušan Tatić, Zoran Tosić, Adem Lealić dhe Aleksandar Mitrović.